Raportimi i 5 institucioneve kryesore sistemit të drejtësisë ka ringjallë në parlament debatin për efektet të reformës, që u miratua me 140 vota në korrikun e vitit 2016. Për opozitën, reforma në drejtësi është përdorur nga majoranca socialiste për të kapur sistemin, duke ilustruar këtë akuzë me faktin që nën kryetarja kuvendit, Ermonela Felaj, ka bashkëshortin dhe kunatën prokuror në prokurorinë e Tiranës, ndërkohë që motra e saj u emërua sot po në këtë prokurori. Vedem ti s'duhet kryesosh kryesis e shtrove, prokurorinë e Tiranës në stoful familjare. Ta dish ti dhe gjithë të tjerë, që familjarët e mi, përshirë dhe unë vetë, nuk na e ka dhën ato tituj politika, po na e ka dhën arsimi, zotri, se magistrat të bën shkolla. Kritika ndaj sistemit të drejtësisë artikuloi edhe ish drejtuesi i kësaj reforme Fatmir Xhafaj. Është koha të kërkojmë që kjo pavarësi tjetë e tilë si shkushtetuta dhe ligji e kërkon, edhe në vendimare në shdo gjyqtari, prokurori, hetuesi dhe oficerit policisë gjyqësore, një pjesë të cilve, por dhe disa antarë të këshillave, kanë dëshmuar haptas vendimare nepotike, klienteliste, të ndikuara, apo edhe të lobuara nga ndikimet palishme. E ndërsa kuvendi ka nisur punën për ndryshuar të gjitha ligjet bazë të reformës në drejtësi, opozita bëri të qartë se ku është vija kuqe. Ne nuk do të mbështesim asnjë rol të shtuar të prokurorit përgjithshëm të procedimit 335 fraksion 1, asnjë lehtësim të rregullave të hyrjes në sistemin e drejtësisë, asnjë favorizim apo lehtësim për antarët familjar të Këshillit Lartë Prokurorisë.